Vjet na ka dalë fitimi mirë, ka pas mjaltë mirë. Llahin burri e përdor gjithë, sabah dhe n'aksham ka një gotë me ujë të vakt. Veç kurr ton dimnin edhe qe dul vera kurr grip e rast s'i ka, hiq, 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 kurr nuk u kon smut, as kur te mjeku as hiq. Deri qitash e kena shit ka 25, e qitash jena tu shit ka 20. Deri qëtu ja kena pa hajrin boll. Përshëndetje miqtë e mi nga Ona Adeja. Sot ndodhem në fshatin Karas, ku kom ardhë me e taku zonjën Hysnie Feka, e cila është një grua mjaft punëtore dhe motivuse. E për më shumë detaje, hajdeni me neve. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Si po kaloni? Mirë. A po lodheni? Mirë. Ka pak, ka pak. Valla veç nxehtit, se kështu prej punës. Po, jo prej punës. Unë s'lodhna prej punës. Jo, valla, sonë mirë. Këtu ndodhemi në? Fshatin Karaç. Ju mirreni me? Me bletë, me lap, me bujqësi, me bashqe, me tanat. Tanat vetë? Tanat. E, Allah të koftë. Mirë. S'po lodhesh kurrë? Jo, s'lodhna, mirë. Këtu i kena bletët, sa koshere janë me bletë? 40 koshere. Që sa kohë merreni me këtë punë? Po, që nja 5 vjet i ka. Pse, kujna ishte ideja, pse bash me bletë? Djali ka pas qef, edhe unë. Ti s'ia ke prish djalit? Jo. Edhe aty ka nis ideja, a? Po. Sa është e vështirë me kujdes për bletë? Jo, tybe nuk është vështirë hiq. Letë është me tu, merrem me djalë, si të vje prej pune i një maj, bashkë me të i këqyrëm, mirë. Vjet na ka dalë fitimi mirë, ka pas mjaltë mirë, Sivjet të këqyrëm tash se hala herët është. Veç mirë edhe sivjet ka. Vazhdojna pak me ecë, edhe t'i këqyrëm për afër. Nuk po i shqetësojna kështu mi qelë, se po më hanë kënaj një. Ja, se mos po na hanë. A është e vërtet që thojnë, thojnë se ki gjakun e ëmël? A veç i ka meqë është? Ty s'e di. Tha se shisni edhe mjaltë. Po, shisëm. Sa është e shëndetshme mjalta, se thujnë që prej bletëve shërohen goxha do sëmundje? Llahin burri e përdor gjithë, gjithë, sabah dhe në aksham ka një gotë me ujë të vakt. Ka një lugë qetë e përzin e përdor, veç kurr ton dimnin edhe qe dul vera, kurr grip e rast s'i ka, hiq, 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 kurr nuk u konë smut, as kur te mjeku, as hiq, hiq. As te? As unë, edhe unë e tash pe përdori, Edhe fëmija e përdorin të tanë, nusja, krejt, tanë e përdorëm, shumë të mirë. Në thonë gjithçka bio që është? Edhe kena pas shitje shumë, non stop, jenë ardhë dikush te dyert, që pore unë e menuva thash zere, është dikush. Erdhe me ble mjaltë. Po. Jo, valla një morë dhe vosurje. E mirë, hiç, është dojë, mirë shumë. Edhe është e dobishme, thonë që edhe për smundje të rana, është edhe për tumore, po, për... Për krejt, po thujnë, shumë, po thujnë, është ilaç, shumë. Sa po shkon një tegëll, mjaltë? Deri qitash e këna shit ka 25. E qitash jena tu shit ka 20. Se i ka dhe pak, s'ka shumë djali, e po don me harxhu krejt e tash del t'rritë. Veç mirë këna pas shitje shumë. Ma shumë ma, ma shëndetshme është mjalta nashta se sa një antibiotik ose një... Po, po, shumë. Po. Se ti po thonë që kurrë nuk kena smu. Kurrë gripa s'kena pas. Vallaj, djelve ju rajke ka herë gripi se që Punojshin. Thash mos më kap. Punojshin në punë, po punojnë FSK, shumë kallavllak ato. Po menjëherë ju kalojke, vëlla, si arshin e përdojshin mjaltën, menjëherë ju kalojke. Neve na kurr, ju tybe. A është mirë me të picku, se thujnë edhe pickimi bletës, helmi, është i shëndetshëm. Qashtu po thujnë. Me qenë se mirresh me këtë punë. Po, qashtu po thujnë, s'e di. Shumë mirë. Sa, qysh është puna me bletë, sa kalon kohë gjatë ditës këtu? Ma shumë të qatëherë ka flodi aksham, qatëherë i qelëm, me djali i këqyrëm. Edhe ka herë kur është i lirë dilëm në shpe, i këqyrëm edhe ma herët. Qato peri, namve, dej 11. E që të zhegun e madh jo, valla. Se shumë e sa ja sheh hajrin si punë njeri me disht me ja nisë, mu marrë me këto? Deri qëtu ja këna pa hajrin boll, mirë shumë. E tash e mas s'e di. Çka arrit me rregullu prej kësaj pune? Vëllojnë, s'po di që me thonë veç të tanat. Qa të dush? A menon me rrit hala me koshire? Vëllojnë, po, po, hale. E, erdhën këtu të lopët. Mërë mos kam flajt, p'ju pengujna. S'ko kole. E, Allah të koftë se vëlloj, kë ke fort. I kena sa lopë janë? Po kënena janë gjashtë që të. E një veç. Ani na i kena tani edhe do bika, edhe që të dëmshtiran E lopë që sa ku i keni? Lopët i kena ma shumë. Që sa? Me thonë që një 10 vjeta ma shumë, po. Është, është trashëgimi, a vetë keni deshtë mu mirë? Jo, vetë kena deshtë, edhe burri, edhe sa shkojna me punu dikon, ma mirë n'shpi tonë me punon. Me konë shefi vetës, a? Po, shefi vetës. Shumë mirë. Sa është e vështirë me kujdes për lopë? Për lopë është pak ma ranë. Me kujdes. Dojnë ma shumë punë. Po, dojnë ma shumë punë. Tani edhe bilmetin, po, kanë edhe harxhime. Tani edhe bilmetin do të me maru djathin e mazën e tamlin e krejt me i bo gati mi. I maron krejt vetë? Po, krejt edhe shes. Po, e di çfarë maze e mirë të. Po. Sa po shkon maza? Tri euro një tegëll. I shitni dikun apo vini morin vetë, se e din venin? Vinë edhe vetë te dyrt morin boll shumë, edhe i kena do vena do myshteri që i në ren. A të lodhë najherë kjo punë, me thonë, pe lo krejt, se s'po moj mo, po ko shumë, po, e, Ka herë lodhna, po ka herë tham apet të mon vullneti, kam qenë. Po vjen shumë mirë që ka gra si ju që edhe i motivojnë tjerat. Jo, unë s'frytoj hiç, as të gjoja, as hiç. Po. Se ka për shumë prej atyne që nashta nuk e kanë atë lirin prej burrit, po. sa do pak me nis prej shpis me një bashqe, me një blejt, me një lopë. Po, jo, po. prej burri kam liri, kurr s'ma prish, as nuk ja prishi, është shumë i urtë, shumë i sjellshëm. Kë kanë lodhë pak më se nxehtë? Nxehtë, valla pak. Jo, të mira. Shumë është sa po shkon? 2 euro shishja 2 litra. Djathin 4 euro kilën, mazën 3 euro. E pse këta të rijt nuk e dujnë këtë punë? Në po, s'e di, pritojnë. Nuk e dujnë, po ikën, pe lëshujnë venin. Djemtë e mi s'kanë dasht me lëshu venin, asnjëni. Dytë, kanë pas qef n'shpi këtu. As burri s'ka pas qef kurrë përpara me shku jashtë. As djelt. As ti. As unë. Veç çika e vogël, ajo, fati i priti që ashtu ajo shku Finlandë është. Se martuhet. Po, po dhe ajo tash ti boll po mërzitna, se veç ajo më ka shku jashtë, pa tret këto, veç qa me bo. Me pas desh me shku një një djallë, a kishe lon. Si no? Jo nuk e kisha nalë, kështu me ja prishë, me asësh, po qef s'kum pas kurrë. Kurrë s'kum pas qef mi largu prej veti. Djemt, hiç, as qikat, po që qika e vogël, aja, shkoj. E të madhën e kam këtu të martume, e kam mirë boll. Aja vjen çdo ditë. E sa ja sheh hajrin si punë mu mirë me lopë? Vallajn mirë, mirë ja kena pa hajrin, mirë. A keni Kanë edhe harxhime kanë. Po, dosht me lanë, keq pak, për me i bo, për me hjek pak, se ke po pa hjek nuk munesh mu bo mirë. Po, krejt e kanë fillimin e vështirë, lojnë keq diçka. E naj kredi, e naj sen, një diçka. Po ja arrin. Deri në sa po shkon fitimi prej lopëve? Valla, ashtu s'po muj me të thanë kurgjë. Se kështu nuk i këqyri kurrë edhe fort fitimin, po me punu për pa pare s'jesëm kurrë, për shembull, mas shumti me qëta bilmet e me qëta që mirrna, pa pare s'jes kurrë. Me pritu s'pritoj. Me pritu s'pritoj, tana të mirat i kam. Fmijt i kam edhe këta shumë të mirë. Ngushëm, krejt, shumë, po, ngushëm. Burri s'ta prish. Jo. Mirë shumë. Po. Edhe qik me i na kena një dy. Po, hajde. Ah. janë bika. E që i pas këtë ndoma? Po. Tre vana. Po, se këto bikat i lanë këto. Me emra? A me emra i kja? Po, me emra. Qysh e ka emrin qikjo? Lorë. Lorë? Po. Çu. Çu, Lorë. Çu. Tjerat? Çu. Qaj nga të Lorës që ka? Qikjo? Po. Larusha, ja? Larush. Çu, Larush. Dikush edhe muzikë për sheka? Po. Se kum di? Ja, na s'ju lëshojmë edhe muzikë. Se kanë... Lora, ja, s'po na çohet Lora. Pa të me mjelë, po s'po çohet. Lesë, po çohet. Qa, qa, qa.